A në më shkinë më dhe familjen kejtëve. Borra mjere. Familjen me dojë me kejtë. Kejtë. Vështo, vështo. Berat, së më kam përru këtë me gjenë së mundë më kam përru. Vështo, vështo. Qa ki i boshërat? Po më pëlqen repi jotë më plak. Hej, bre, rëf me italian në kanë shti. Haj, kuku. Vlaj, jëmë shqiptarën. Qështë jo, po të shë me fujtë shqipte, ha? Shqip jëmë të të folë, më vlaj. Raptish, ha? Rapt qa, më? Di i qikë rap, di, di. Ba, vlaj, këta pas kanë lonë mollë në kesh, shkëm sa që të kanë qitë. Pas kanë ti, shkejt me lëve. Asë si gjos mora vesh, vlaj. Në loja, asë në ty, heç kukrën. A i këthejmë italisht më mjëmë. Qëfar italisht dhe përshaj të thonë? Shqiptore më në sfullim në italisht përshaj që ashtë të. Po pëse më lëri? Se nuk e di, vish aty këtu në i fjallë. Ciao, buongiorno, ciao, bella, cappuccino. A shqyte në anglisht, e këthejmë, kërbitëm dhe shqyte. Ja, ja, s'di mirë anglisht më dhe. Po s'pa të më nevoj, heshe pa vikë, se fisht a kalon në fjallë. Ka thonë, a i që flet E pa se kom një gjuhë, vlaj? Po se ke një gjuhë dhe se ti ke një gjuhë dishka italesht, në kësen. Se fjollë të mesh me s'karo me një. Po më mirë se sa me një gjuhë serbisht. Hej, hira, pore fundi që ma përmenti mu serbishtën, anë i dhe. Mi kujtuve, vlaz, ma kekës, ashtë s'kum hongër që dy ditë. Cufa. Qa thumë? Na më vlaj, kom unë bukë, ha? Një që më shtuve, më revlo. Bof, mirë. Gugu në son ishte të ka, ha? Bof një, bërë. Për një dhe pa hongër e vërë. Allo, Alush, kënë sënë këka? Hajde bujnë, ashtë i bujnë. Pa, ma dhej. E, pa kota ke këtë shqiponjë në bërë. Që e të thonë, bre? Nësë këmë vete, bre? Po, i e shqiptorët e shaj e, të saklon grekët atje. Po, jo, ma dhej. Po, shqinë shqiponjë atë këtë. O, vla, s'kena celular, më me i bo foto. Kush mërë s'kena celular? iPhone 12 Pro Max, bile! Ue! Hajde bojnë në selfie. Ku e gjetë e ti këta, më? Mu s'ma lanë, më dhe. Ue, s'ma lanë as mu, për e jëmësha. Qa, më? E jëmësha, jëmësha, ja vjela pëllisit për i gjepit. Ej, më dhe lale, bravo. Leandu. Qizi, dhe gjej qizi. Po më vje mirë, vaj. Qa, po t'ja mirë, që jena më burga? Që më vaj që t'njofta që më burgë, më burgë më s'pa Qa është burë puna juftë në Shqipnike, i do jam na Landi, Mandi, Pandi, Italisht, Greqesht, Adreshmesht, a që në ka jam na këtë burë? Pse lëni, na jam në Shqipë o burë që që në konë në në dënë? Pse më ti Shqipë e ka jam në tje? Qizi? Qa i do dhomre, po në rafë Shqipë e kam, me motive këmptare, patriotike. Qa do me thonë qizi, më? Qushtë do me thonë qizi, bre? Unë e kam emnin bulqiz, shkurt më thirën qizi, në stokë më zi. Bulqize? Se, si ka mundësi në dhe? Qa është të ka mundësi? Bulqize është qëtetë këto vend në Shqipëri. Vaj, e di unë ku o bulqiza më, se disha që kishtë e ropë bulqizme. Qa ki, qa ko me kishë këto? Imagino, si kur unë të kemë emri Suareka. Qa? Anit e të kishin dhirë suki. Kujtë suki ti më, u? Ty i bëtëm, të shka? Qa duket vetja ty më? Qa duket vetja ty? Ku shi e ti më? Qa ki? Qa përder? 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 Qa përder?